As diskutohet, do më thënë është shikohet si kur... Një sekund, po e merr në telefon live, zotin Mediu, LaCivita. Hello, Chris. Hey. So, we are on TV here with some well-known... I'm looking for the back picture here. Okay, here you are. I don't know if that's a back picture or not, but... Can you see me on the TV over there? Barely, but that's good. Okay. Sorry, I don't have a great background. This is my home office, so... Okay. So, Mr. Peka, that's leading the discussion here, might have 2 or 3 questions. We don't want to take too much of your time. No, that's fine. Fine. I'm trying to angle it. Pyetja e parë. A ndodh në Amerikë që sondazhet e janarit të publikohen në maj? So my first question is, does it happen in America that the polls of January should be published in May? Well, the weather in May is much different than the weather in January. And the same would apply. Let me translate, please. So, koha në maj është shumë ndryshe sa koha në janar. Go ahead. Go ahead. You had something else to add? Well, yeah, I mean, so, that's months ago. And the dynamics of the politics in Albania have changed dramatically since January. And so, I find it highly suspect. And I think a poll in January isn't worth the paper it's printed on in May. Let me translate. Okay, do thënë, ka një ndryshim dramatik, po them, zhvillimet të mëdha nga janari deri tani, sidomos në dinamikën e politikës shqiptare. Dhe një, do thënë, sondazh I janarit nuk është I vlefshëm për të prezantuar në maj për shkak të dinamikës që ka pasur politika shqiptare, ndryshimet drastike që ka pasur gjatë gjithë këtyre kohërave, pikërisht kjo politikë. Megjithatë, Chris, një sondazher I cili pretendohet se ka bërë sondazhe pro presidentit Trump, para 2 ditësh bëri eksakt këtë gjë. Sondazhin e janarit e dha në prill. Dhe madje pranoi se pyetësori nuk e bëjnë ata, po e bëjnë operatorë shqiptar. I gjithë sondazhi ishte për një pyetje, një kanal televiziv shumë pranë kryeministrit. A jeni mik me LaCivita? Dhe ai tha po. Duke gjithë kontrata ishte për thënë se ai është mik me ju, por nuk mori asgjë përsipër mbi sondazhin. A keni koment? So the question is, the pollster that presented that poll in May from the data of January, presenting himself as the main pollster of President Trump. And Mr. Peka thinks that the only question that he had to answer to the interest of the journalists or the political game behind that was, to ask him about the relation with LaCivita, that he mentioned we are friends, and that's it. But not about the poll or, because he did the poll with an Albanian organization, door-to-door poll. Right. So you have any opinion about that? Well, the chief pollster for the president's campaign was Tony Fabrizio, who works with us. And but Johnny was part of the team for President Trump. Yes, he was. And is he a friend of mine? Yes, he is. I've known him a long time. But again, I think some of the polls that people release, they selectively release information in order to, draw attention away from problems they really have. And we haven't done that. And our focus has been, very much in pointing out the 12 years of Rama's disastrous record on the economy. Do thënë, pollsteri kryesor, pra shefi I sondazhet presidentit Trump ka qenë Tony Fabrizio, I cili është pjesë e ekipit ton. Unë e njoh Gjonin, ka qenë pjesë e ekipit dhe Gjoni është po ashtu e drejtë. Është miku im dhe kemi punuar bashkë. Por përgjithsisht ndonjëherë sondazhet bëhen për të ndikuar në opinionin publik nëpërmjet atyre gjëra të cilat ata publikojnë.
Ne kemi vepruar ndryshe bashkë me Toni Fabricion dhe me ekipin, jemi fokusuar më tepër në problemet 12 vjeçare të qeverisë dhe problemet e shkaktuara karshi shqiptarëve nga ana e qeverisë Rama. Do më falni për këtë fakt do në përmbledhje sepse mediat pranë qeverisë para 60 minutash kanë konstatuar se ju e keni braktis fushatën e Partisë Demokratike. So the media close to the Rama and to the socialist government declared that Chris LaCivita left the campaign, is not working anymore for the Democratic Party and the opposition. So what's your answer on that? Well, I mean, I would expect the socialists and I would expect the media that supports the socialists to lie to voters because that's what they do. And the fact of the matter is I have not left the campaign. I'm very much active, very much involved. And the fact that Eddie Rama, all he wants to do is talk about me shows you how desperate he is to hide from his 12 years of record failure in the economy. Media socialiste dhe media pranë Edi Ramës dhe atë interes kanë që të gënjejnë dhe këtë kanë bërë gjithkohës që kanë gënjur. Unë jam aty, jam gjithkohës me stafin tim dhe punoj mirë të përditshme. Edi Rama do në vetë fakti që do thënë merret me mua, do që të mbuloj pikrisht ato që quhen do thënë si themun failures të Edi Ramës të këto 12 vjetë qeverisje që nuk ka mundur të bëjë dot asnjë gjë për interesat shqiptarëve. Chris, edhe një pyetje të fundit. Last question. A ka ndodhur ty këtë fyer ndonjë lider ndonjëherë, siç ndodh me kryeministrin? Menjëherë pas mitingut të hapjes së opozitës, Edi Rama bëri një postim ku ju akuzoi si bulldog. Vetëm pas 3 minutash e fshiu. Jeni fyer ndonjëherë në këtë lloj mas? Did it ever happen that when you have been working that any leader offended you, personally because of work you do, like Rama did it right after the rally you had in Tirana, side by side with Mr. Berisha calling you a bulldog, and then he, after 1 hour, he took that, status out of his Facebook. I don't know where he presented that. So did it ever happen that someone was, when you did the job, working for someone, trying to point against you and trying to offend you? I mean, it's politics, so, but it's, I mean, honestly, calling me a bulldog, at least in America, that's a compliment, because a bulldog doesn't let go, and I'm not letting go. Eddie Rama has been a failure for the people of Albania, and they have an opportunity to really change the direction of their country by voting against him. Kjo është politik, por natyrisht që kur do njëri në Amerikë quhen bulldog, nuk është fyerje, do të les merret si kompliment, sepse bulldogu është nga ata që nuk të hapë rrugë kollaj, dhe unë nuk kam për të hapur rrugë kollaj. Dhe kam për luftuar deri në fund, do të thënë për atë çka unë shoh, do të thënë për atë që Edi Rama do të në 12 vjet nuk ka realizuar për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dhe ky është fokusi, do të thënë që ka sot fushata elektorale e opozitës. Chris, faleminderit. Chris, thank you very much. Appreciate it. Bye-bye. Ishim në lidhje të drejt për drejt me Chris LaCivita, strategu i Donald Trump dhe strategu i fushatës së opozitës, një telefonat që bëri zoti Mediu me të. Bushat? Për? Besoj ishe këtu. Pra ato çfarë tha LaCivita?